Mirë se arë, o me da që vdekës. I ka prozon këtë vetë, ka... Sigur se ka besedu. A i ka ditë se ka punu, o ti. Pa shë me punu na, bre. E, njërë kur punon, valla s'ko fri. Kujto të ashtë një djetari se lejpet, se si e ka pas emrin. A i, pas e me ndrujit, kanë njipa të vetë dhe thmi të vetë kanë fillu me kajtë. Si u ka fru vdekja. Kanë pse i duke kajtë, bre. Mos kajtë ka thonë se që të sobën, kujnë duke kajtë, i kanë bo ma shumë se 3.000 hatme. O zonë. 3.000 kuran le ka batme. Ka pas kapitale, sa të shku fukarat e Allah, me pare pasunit, jo me pare, pa pasunit e majmada është veprat e mira. Na ma shë këna me shku na bre, na jena miskina fukarat e, e një vjet ka lër një hatme se vajna, 3.000 hatme dhe në qëtë sobi kam ba. Njëzët mirë i ven mirë, ju ven në formë të njëzëve, vepra mirë, ju ven me qefin të mirë, ju ven me aromat mirë, me njëzë dhe keqë i ven formën e keqë, ju ven me aromat këshia. Qështë tja bajsh i zmetin dë një punë, o lezët të dashën? Bani punë të mira, vallaj vjen me laqa, me fjartë mira, me fjartë matë bukra, me turan, vjen, ki bo punë të qia, ki bo zullum, vallaj në rujtë, vjen me laqa.